Në zemër të Zürichut, në shtetin mik të Zvicrës, krijues letrar shqiptar nga të gjitha trojet etnike u mblodhen për të shënuar 18 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Një përvjetor që nuk është vetëm datë në kalendar, por simboli i sakrificës, qëndresës dhe ëndrrës së realizuar për liri e shtetësi. Mbrëmja festive dhe njëkohësisht reflektuese, fjala artistike dhe ajo emocionale mori dimension të veçantë. Poet e shkrimtar nga trojet etnike shqiptare me mesazhe uniteti, mirënjohje dhe shprese për të ardhmen nderuan përvjetorin e pavarësisë. Përmes vargut dhe mendimit të lirë, u rikujtua rruga e gjatë dhe drejtë e pavarësisë, si dhe përgjegjësia që kemi për të forcuar çdo ditë shtetin. Ndërsa një mbrëmje e tillë e organizuar dëshmon se kultura dhe letërsia mbeten ura më e fortë që lidh shqiptarët kudo që jetojnë. Jemi këtu që përmes magjisë së poezisë të nderojmë një rrugtim të gjatë, të dhimbshëm dhe sublim të shumë brezave. Përulemi me respektin më të thellë para heronjve, dëshmorëve dhe viktimave civile. Përulemi para gjakut të më shumë se 1400 fëmijëve të vrarë e të masakruar. Ata janë themeli i lirisë sonë. Ata janë themeli i pavarësisë së Kosovës. Ne jemi këtu tek Libra Shqiptar, Bujari nuk e zgjodhi kot, nuk ishte rastësisht, po tha aty sipër do e bëjmë. Dhe unë ju ftoj të gjithëve që nuk keni qenë akoma në bibliotekë, që të bëni një kartë të merrni libra me vete, sepse kjo është ideja. Domethënë që ne ta vazhdojmë, kjo bibliotekë vazhdojë, Libra Shqip të vazhdojnë, të mbijetojnë. Dhe kush do të mbijetojë? Siç mbijetuam ne të gjithë. Mos harrojmë sot është dita ndërkombëtare e gjuhës anëtare. Balada heroit që njoham. Në çdo frym që marr prej vajot, që 27 vite shtektojnë në përrejrë. Kërkoj një hije 20 të tretur, një njeri, jo legjendë, por me zemër të ndjerë. A mos janë herojnë kaq largët? Jo, a ishte si në qitë ne, prej mishi gjaku me shpirt të artë, qeshte qante, donte me gjithë shpirt. Betimi që dhaj qëndroj si mal, fjales së dhonë, nuk ju nda kur. Si trimat e fjales i heshtur i qetë, në dhembje, bënd të shaka, në urrejtje vendos të murë. Theoterin me një busqeshje, këndoj me kitar e me fyell, pikturoj dashurin, vitelat e shpirtit e jetën, e deshti me mall të thellë. A i dinte të dashuron të jetën, çdo lule e shite si poezi, krijon të bukurin me ngjyrat e shpirtit e këndon të ëmbrat me melodi. Herojt nuk duken si në bralla, janë ata me bluzë që dridhen në dashuri, që likshtohen nga një vështrim i zemrës, që guxojnë kur të tjerët s'kan guxim. Ata ecin këto ka shtranoj, kthehen edhe kur s'kan ardh kurr, janë dritë kur nata mbyt agimet, janë shpresë ku shpresa të lërë në pafrym. Na japin dritë në fund të dhembjes, na bëjnë buzëqeshje në dorëzim, na mësojnë se kur pushka bashkohet, krizmin e ka më të fortë se çdo trishtim. Na thonë se bashkimi sjell fuqi, se jemi më të fortë kur jemi bashkë, se dashuria për jetën është trimëri e për dashuri jeta jepet pa frikë. Ky ishte heroi që njoha unë, jo një statuj, por një njeri i gjallë, me shpirt të bardhë dhe zemër flak, që jetoi si kënga dhe jetoi me madh. Ka kohë që dhomës i mungon fryma. Fryma e asaj qenie që moti mori udhën për një të ardhme që këtu fol me vite. Tani, teksa hapën mbyll derën, ndjej muzgun në mure, mykun në zera, aber edhe të zëllonjat im të drite që ndizën në shuen. Dhe hec me hap të heshtur, mes dheut dhe drurit, deri sa taktet e dhomës të bien në ritmin e frymësime dhe dera e hapur të mos jetë me kërcitje, por kujtime. Kosovë.
Kosovë nëse të qaj mushtershin syt. Nëse të haroj mos paf shadrit. Nëse nuk shkruj mos thaf të dora. Nëse nuk flas për ty, heshtja me malkoft. Për ty foleja ime e ngrot. Foleja ime dashur e ngrot. Kosovë, nëse këndaj për ty zëri më shtoft. Dhe u yti barë trupin kur të mambuloj, në tokën e përgjakur shpirtit me pushoj. Në ty foleja ime bukur, foleja e ngrot. Në ty deri atëherë dua krenaret jetoj. Kosovë, nëse për ty shkruaj qofsha i bekuar, historin tënde në gur kam për ta shkruar. Dhe një dit, kur të vdes të iki nga kjo botë, folen tënde, Kosovë, që ta desh aq fort. Në Kosovë, nëse nuk vdes për këtë flamur, e për ty të gëdhemden krenare në gur, ditën kur zemra pushon dhe u më mbulon, me trup do të shuhem, por në shpirt do t'jetoj. Toka, nga gjiri yt, gjelbërimi gjallë, nga pluhuri yt, vjen dhe shuhet gjithë shka. Uji, je pik, pastaj dum, pastaj jetë. Frym djeli në trajt të lëngshme. Ajri, frym pa ngjyrë e djelit, jetë e mbështjell në erë. Emri i mbijetesës fateve që shkelën djajt bilaçsin e nën lokës. Hijeve mbështjellër syt, kërkonin ikonat që shekujve u dhan dritën, mbi valët e jetës, part emblema heronjësh me shpresën e lirisë. Ne tavizojmë pavarësinë edhe shpresojmë që të bëhet ajo që dëshiroj unë në këto 7-8 vajgje që do lexoj tash. Bashkimi. Vaj vllazërimi, rrjedhin ujrave në jetë të jetëve në udhtim. Dreni i bardh, dreni i zi, në detin ton, derdhet drenj. Premtuar kishin të mos e shkelnin botën, por zbrithen për ta bekuar popullin e Kosovës, me dritën e duar, me lutjen e frym, për plagët, për shpresën, këtu jemi me ju. Shtëpia, befas me zuri malli për shtëpin ton dikur, të ndërtuar me gur e dashuri në çdo mur. Befas e mendova atë shtëpi, ku rritëm 6 fëmijë, me deri dritare nga druri, tani të mbuluara nga pluhuri. Kujtimet më erdhën si në ëndra, të freskëta e të ëmbla, me besoni që ajo shtëpi ishte mrekulli, bashkë me 2 prindrit e mi. Je hije jashtë kohës, e gjeneratët të ndërrimit dhe ditëve, i përzën edhe nga vetvetja, e lën në vetmin e thellë të viteve, i baktisu fluske pa zakonshme. Nuk po qanë për 22 të cilët i doje me shumë se vetën, por qanë për ty me le të tharë shekujt e baktisis. Premtimi i dhënë në rrugët me gur të fshatit tim, atë dheut premtimin pengi alash, dhe qatë herë kaluan sa vite, me vete ka shkoj në bartë. E rëndë qenë ka kjo peshë, çdo ditë sa vjen e më mundon. Është letë të flasësh, thoshte plaku, por rëndë është fjallën të mbash. E atëherë sa letë më dukej, sikur fëmija që vrapon pas ylberit, që në çdo qast beson se e ka afër, e asnjëherë me të s'mund të jetë. Atë dheut premtimin pengi alash, e burri fjallën duhet ta mbaj. Se më i rëndë do t'jetë mallkimi, e atë dheut nuk din të falë. Asnjë embelësie të argjëritme që me kam mbetur në kuti. Jam i sigurt se janë më të ëmbla se ato që kam shlijuar.
Qëllimi im është të arrijë të caku i fundit në paqe me vetveten, me të dashurit e mi dhe me ndërgjegjën time. I kemi dy jetë, e dyta fillon kur e kupton se e kemi vetëm një jetë. Kur ndiqoj zanin e nanës, shele që ndikopen, me gërin dy atri herë dhe ikën e mërdhen, me gërin dy tri herë dhe ikën e mërdhen. Moj Kosovo, nana ime, ndonë se jamo i mërguar, dashnin tane zemra, kur se ka harue. Shqipërio, nana ime, ndonë se jamo i mërguar, dashnin tane zemra,